Partia Demokratike ka akuzuar ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri për përfshirje direkte në trafikun e drogës. Këtë herë demokratët pretendojnë se ministri është regjistruar nga partnerët italian, duke u justifikuar para disa trafikantëve për zbulimin e drogës në një banesë në Durrës. Nuk e keni prej meje, u thot Tahiri kokave të trafikut. Por sigurisht nuk e kanë prej Sajmir Tahirit, sepse ai është njëri prej tyre. Sipas deputetit Arben Ristani, është policia italiane ajo që po i lufton trafikun e drogës. Dhe ministri i Brendshëm shqiptar është thjesht një pengesë për ta. Kapot e tonelatave me heroin nuk u ndaluan, arritën të largohen në kohë. Lehtësi prej Sajmir Tahirit. Avionet e vegjël të ngarkuar me drogë vazhdojnë të kalojnë në qiellin ton drejt Italisë. Lehtësi prej Sajmir Tahirit. Pra trafiku i drogës intensifikohet çdo ditë sepse mafia ka ministrin e Brendshëm në shërbim të saj. Droga ka pikën kyçe, ka Sajmir Tahirin.